Në ambjente të Agon Channel, që në orët e para të mëgjesit janë paraqitur me urdrin e gjykatës së rrethit gjyqësor, Tiran, përfaqësuesit e agjensisë për administrimin e pasurisë së sekuestruar ose konfiskuar. Gjithashtu dhe oficerët e policisë gjyqësore për të bërë evidentimin, sekuestrimin dhe lënjën administrim agjensisë në fjalë, pra të administrimit pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara. Këta përfaqësues janë paraqitur në ambjente të Agon Channel për ekzekutimin e vendimit nr. 768, akti i dytë të gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë. Përfaqësuesit e shoqërisë Agon Set e kundërshtuan vendosjen e sekuestros, pasi objektet janë pronë e shoqërisë Agon Set SHPK dhe vendimi i gjykatës nuk parashikon sekuestrimin e aseteve të kësaj shoqërie. Është një lloj shkrimi ligjit, sepse vendimi i gjykatës flet për ngrirjen e sekuestrimit të kotave të Agon Set, por jo të aseteve. Në vendimin e gjykatës nuk thuhet kjo, pra kanë tekaluar vendimin e gjykatës, pavarësisht nga qëllimi i mirë apo i keq, po kanë bërë një shkelje, cilët me sa pashën dhe avokatët e evidentuan dhe do vazhdojnë procedurën. Shteti i personave, nuk është shteti i ligjit. Thotë njëri, merrni më dhe këtë se s'ka problem fare. Po pra, është rreziku. Mund të jetë kështu. Po tash kjo është punë e avokatëve në fund fare, domethënë. Jo, kjo është rreziku që meqë kjo ka nisur si histori gati personalizuar me urdhër personal, nisi si e tillë dhe nuk mund vazhdoj me urdhër ligjor, kam frikë. Brenda këtij konfuzioni ku vetë autoritetet kërkojnë shpjegime nga njëra tjetra për shkak se është përvojë e parë, pra le të shërbim si precedent në këtë rast, nëse i duhej edhe jurisprudencës shqiptare një precedent. Le të nisim me Agon Channel. Ata thash varet tendenca, mund të kenë tendencën ta shpallin në falimentim. Agon. Çfarë do thotë? Çfarë do thotë që falimentohet nuk se të ardhurë edhe. Ëvel është shumë bizare si qasje. Para se të vitë Agon Seti do të shkonin në shoqëritë të tjera, sa do ishim kryesorë, Agoni ishte i fundit. Po pra. Edhe kryeministri tha, s'kemi punë me Agonin, po del që Agoni që ka i pari.